Kandidati për president i VMRO do Dopomneës Gjorgji Ivanov dhe Stevo Pendarovski, lider social-demokrate të opozitës, kalojnë në balotazh në zgjedhjet presidenciale të Maqedonisë në 27 prill, por me diferencë prej më shumë se 100.000 votash në favor të presidentit aktual Ivanov. Sipas të dhënave zyrtare të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, për kandidatin e VMRO-s kanë votuar rreth 445.000 votues, kundrejt 325.000 votave të kandidatit opozitar Stevo Pendarovski. Ilja Zalimi, kandidati i Partisë Demokratike Shqiptare në opozit, ka marrë 39.000 vota, kurse për kandidatin e 4, Zoran Popovski, në opcionit qytetar të Maqedonisë, janë përcaktuar rreth 30.000 votues. Të drejtën e votës e kanë shfrytzuar 48.28% e rreth 1.8 milion qytetarve me të drejtë vote në Maqedoni.